shkruan me robaze. Bashkëpunimi i vetëm i suksesshëm Berisha Meta Metaj mbetet 6 marsi. Në fakt ishte më shumë merite e Meta Metaj, i cili përdori detyrën si president për zhvilluar një referendum brenda PD-s në garën mes Berishës dhe Bashës, dhe vetë Berisha e mbështetësit e tij kaluan në ekstaz pas 6 marsit, duke i quajtur atë një fitore historike ku mundon Bashën, SBA-n, madje edhe gjykatën e Tiranës. Të paktën kështu janë deklaratat e tyre publike. Askush nuk donte të dëgjonte se nuk kishin fituar, se Rama i kishte mundur 5-1 në zonat më të mira të tyre, se vetë Basha nuk ishte aq i dobët sa pretendon Berisha e të tjerë, pasi në SBA-ku dy bashki ishin shumë afër. Refreni vetëm ishte e fjala fitore dhe pastaj pyetjet retorike: a e pa SBA-ja çfarë i bëm? A e pa Basha çfarë i bëm? Dakord, e pam. Bashkëmi Ilir Meta Metaj e mundët Bashën, sfiduat SBA-n, por nuk mundët Ramën. Tani keni para zgjedhjet e radhës dhe Befas ka ndryshuar retorika e 6 marsit. Nuk flasin më për fitore, por për bashkim. Dikush flet për bashkim me PD-n zyrtare, atë që mundën në 6 mars. Dikush flet për distancim me Metën, por të gjithë duan të shpikin një skem të një kandidati të përbashkët që të jetë mbi palët. Madje edhe Meta e thot këtë. Askush nuk po e zë më në gojë fitoren historike të 6 marsit, madje po përpiqen të bëjnë sikur nuk ka ndodhur. Nëse më 6 mars betejë ishte kundër Lulzim Bashës dhe krenoheshin me përçarjen zyrtare të opozitës, tani betejë është si të vënë në shërbim të përçarësit gjithë faktorët opozitar. Pra, sipas logjikës së tyre, tani të gjithë duhet të punojnë për Berishën, pa dallime politike, edhe pse më 6 mars bashkëpunuan dhe me socialistët kundër Lulzim Bashës, thuajse hapur në tre bashki. Por me që tani u vjen turp nga 6 marsi, le të tërhiqen prej tij. Ta rinisin bashkimin duke u dorëhequr Berisha si përçarës i 6 marsit dhe të hapet një garë e re në opozitë, fillimisht për kryetarin e saj, pa Berishën në garë. Ajo është e vetmja bazë që bashkon opozitën dhe shmang konfliktin me Perëndimin. Nëse Berisha thotë se për interesat e veta nuk pyet për PD-n dhe SBA-n, pse PD dhe opozita duhet pyes për Berishën dhe hallin e tij? Opozita nuk mund të ketë leadership të përçarë që urrejnë njëri tjetrin, por kandidatë për bashkët që t'i shërbejnë krye përçarësit. Bashkimi nis nga partia dhe kur gjithë palët pranojnë njëri tjetrin, dhe jo kur një palë pretendon se kanë nështruar të tjerat, dhe tani u kërkon t'i bie në gjunjë. Nëse është kështu, le të provoj me gjunjët e vetë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.